Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra, besimtarë të komunitetit musliman shqiptar të Arizonës, kudo që të jeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam dëshirë të ndaj me ju disa fjalë shkurtimisht rreth ditës së Arafatit, e cila do të jetë nesër, dhe gjithashtu rreth Kurban Bajramit, ditë e cila do të jetë mas nesër. Në fillim është e rëndësishme që të kuptohet që dita më e shejt, dita më e mirë, dita në të cilat veprat janë më të shpërblyera se çdo ditë tjetër gjatë vitit, është dita e Arafatit, dita e nesërme. Prandaj pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam na ka rekomanduar që me agjëru këtë ditë. Pra është mirë të agjërohet në ditën e Arafatit. Gjithashtu ne e dimë se lutjet të cilat individët i drejtohen Allahu xhalla xjalaluhu me zemër të pastër, me zemër të hapur, ato lutje pranohen. Dhe ashtu si që ata persona që shkojnë në haqë kryen rritet fetare në ditën e Arafatit midis mizditës ose yles dhe i qëndis i lutën Zotit për fali gabimesh, për mëshirë, ashtu dhe ne në vendet tona ku jemi duke ju lutur Allahut për fali gabimesh dhe mëshirë, shpresojmë dhe jemi të mbindur se Zotit është ai i cili zbret mëshirën e ti, zbret gjithashtu dhe faljen e ti mbi ne. Pra, ta kalojmë këtë ditë në agjërim, ta kalojmë këtë ditë në lutje gjithashtu. Ta kalojmë këtë ditë në dërgimin e salavateve mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhis salam, ta kalojmë këtë ditë në zikër të ndryshëm duke thënë la ilaha illallah, ta kalojmë këtë ditë duke dhënë lëmosh nëse e kemi mundësinë. Për këtë ditë Allahu në Kur'an e shprehur al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Pra të rëgën ajeti kuranor që në këtë dit islami është përsosur dhe mirësit e Zotit ndaj besimtarve janë plotësuar gjithashtu dhe Zotit është i knaqër që islami të jetë rruga e jetës tonë, pra të jetë feja jonë. E them rruga e jetës tonë sepse islami është më shumë se një religion, dhe thanë është më shumë se fejë. Por është mënyra jetës e njeriut, e jetuara e njeriut. Pra, dita e cila është mas ditës Arafatit, dita Kurban Bajramit, gjithashtu ka vlera të mëdha, dhe është lidhur me traditën profetike të Hazreti Ibrahimit a.s., i cili u urdhrua që ta bënte kurban djalin e tij Hazreti Ismailin, po një gjë e tillë ishte thjesht një sprov nga ana e Zotit për Hazreti Ibrahimin dhe Hazreti Ismailin, dhe angjëlli Gjebraili a.s. sjell një dash të cilën Ibrahimi e bani kurban në vend të djalit të vet. Pra, edhe kjo ka met si një tradit profetike dhe nga pejgamberi jon Muhammedi a.s. dhe është rekomanduar që besimtarët të ndjekën këtë tradit gjithashtu. Normal, ata të cilat e kanë mundësin e bami së kurbanit. Shumë njërës pysin, s'kemi mundësi që ta bajmë kurbanin në shpia tonë, asë në vendin ku jetojmë, dhe alternativa janë shumë. Një prej tyre është që besimtarët mundën thjesht me artik xhamia dhe të japin kontributin e tyre dhe xhamia do të shpërndajnë këto para në shoqatet e cilat merren apostafat me bamjen e kurbanave, qofshin ato këtu lokale në Arizona ose në vendet të ndryshme. Prandaj mundeni me ardhë ditën e xhuma në orën 2 mazdite dhe mundeni me dhanë shumë të ndryshme. Fillojnë nga $59, janë deri në $300, më varet se në cilë shtetë, në cilë vend keni dëshirë ta jepni. Në vendet, në trojët tona shqiptare, zakonisht është tek $200. Pra ata të cilët kanë dëshirë të i qojnë kurbanat në vendet tona trojët shqiptare, janë $200 kurbanat. Për ndryshe, kjo dit, në qofë se personi vendos veç që ta baj kurbanin, ta din se fillan nga namazi i Bajramit në mjes ditën e Xhuma dhe vazhdan 4 ditë. Pra duke përfshirë dhe ditën e Xhuma, 4 ditë deri në qenit të ditës së katërt, atëherë mund të therrën kurbanat. Unë shpresoj dhe lutem me zemër që Allahu xhalla xjalaluhu t'ju pranoj gjitha lutjet tuaja, adhurimet tuaja gjatë kësaj kohë të begat. Por gjithashtu ne duhet të thoja se namazi i Bajramit nuk do të mahet këtë vit, namazi Kurban Bajramit, ashtu si që se pat me mundësin të majmë namazin e Fitr Bajramit nga arsyet e pandemis, dhe si që dini ju, Arizona është një nga shtetet ku pandemia është zhvilluar shumë, virusi, COVID-19,
Dhe për këtë arsye e kemi vendosur që mos ta mbajmë Kurban Bajramin namazin Kurban Bajramit, por rekomandojmë njerëzit që ta falin atë kaza në shtëpitë e tyre ose në qoftë se dojnë ta falin edhe me familjen e tyre, një vepër e tillë gjithashtu është e preferuar. Pra, namazi i xhumas, ashtu siç e kemi falur dhe përpara, në orën 1 edhe në orën 1:30 kemi dy falje namaz të xhumas. Ata personat e cilët kanë dëshirë të vinë për namazin e xhumas janë të mirë se ardhur dhe ju rekomandoj maskat, distanca mbahet në xhami dhe gjithashtu të sillni një sajadë me veti. E lutem një herë Allahun xhelal xhelal që të shpërblej gjatë kësaj kohe të begat dhe t'ju mbrojë secilin nga ju. Dhe gëzuar Bajramin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.